Gjykata e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka kaluar në gjykim dosjen ndaj Ardian Çapjas, Klajdi Dokollit, Etien Canit dhe Elvis Bardhit të akuzuar për vrasjet e dyfishtë në Elbasan në vitin 2018 të Gentian e Nezir Beqirit. Gjithashtu gjykata ndau dosjen për dy të pandehurit e tjerë, Florenc Çapja dhe Olsi Lekun, për shkak se janë në mungesë dhe janë arrestuar, njëri në Emiratet e Bashkuara Arabe dhe tjetri në Greqi, dhe pritet ekstradimi i tyre. Florenc Çapja është në kërkim nga drejtësia shqiptare, pasi akuzohet si porositës për vrasjen në atë birë të Nezir dhe Gentian Beqirit. Gjëra kjo e ndodhur në Elbasan në vitin 2012. Ata u vranë në banesën e tyre ku Gentian Beqiri ishte në arrest shtëpie dhe ruhej nga dy policë në derën e shtëpisë. Pasi akuzohej si autor i vrasjes së biznesmenit të njohur Sokol Çapja, ngjarje kjo e ndodhur në dhjetor të vitit 2005, i cili dyshohet se u pagua nga fisi i çelajve. Vrasja e Gentian Beqirit është kryer në ambientet e brendshme të banesës, teksa qëndronte i shtrirë në krevat pasi ishte i paralizuar dhe është qelluar për vdekje me 7 plumba të një pistolete me silenciator. Dhe më pas është vrarë dhe babaja i tij Nezir Beqiri. Kjo ndodhi në një kohë kur shtëpia ruhej nga dy policë të cilët u akuzuan më pas për shpërdorim detyre. Të arrestuar për këtë ngjarje janë dhe i penduar dhe bashkëpunëtori i drejtësisë Elvis Bardhi, Olsi Leku, Etien Cani dhe Klajdi Dokolli.